Weiss. Bet šis ir distanca. Nick Weiss. Bukur par Birkis. Weiss par tre. Bukur apsališkis. Par tre. Isak Nick Weiss. Pasniko atidžiot. Realizom. Gal džiūsim distanciją. Bukur. Bukur, škai, šviešam, vais, par parkiš. Bukur, te beton, ve, radizom. Nick Weiss. Beneci, Nick Weiss. Weiss. Kundur par zižet, ve, Weiss. Škai, šviešam, par parkiš. Nick Weiss. Stop fjallë është të tepër parë. Trajkovski ka betë të luar mbrojtjen e të. Weiss për tre. I shkën qyëshën vetë për. Weiss, ga qyëshëm distanca. Gjithë një Weiss. Ka në pozitë dhe shtirë. Nick Weiss. I ka 3 vjetë e dytë për të.